Qyteza e kulturës në jug të Shqipërisë pritet të preket së shpejti nga rrafshimi i 27 objekteve, shumë prej cilave njësi tregtare dhe disa katshe, në kuadër të një projekti të krijimit të sipërfaqeve të gjelbra. Pronar të ndërtimeve që preken nga ky projekt protestuan sot duke deklaruar se nuk kishte asnjë këshillim me qytetarët për projektin dhe vlera shpronësimeve ishte 8 e ulët në raport me investimet që ata kanë kryer. Ismet Lile, njëri prej pronarëve, tha se protesta nuk do të ndalej, ndërsa nëna e tij Erve Heja tha se mundi dy djemve prej 15 vitesh në Greqi rrezikoi të shuhej. Vete Dirama të vitë në të gjoj, ka bërë një pashqeverisje me popullë dhe i uli për një tavolin të rëmullak, po të mos mbledh zyrtarët e vetë, të mos mbledh ata që paguan vetë, da mbledh dhe si popullë, da të gjojnë e si popullë. Përse të mi hedhi, po ato i kanë paguar një më një, përse të mi hedhi poshtë, qëfar i ka merë? Qëfar i ka merë bashkisë të me hedhi djemë për jashta, me punë me shtëpi, për lutem kërqyriotë, mos bëni se ishë, se sot unë nesër ju. Artan Alamani, një tjetër pronar, tha se projekti ishte i padobishëm për qytetin pasi kulçyra ka mjaft pjesë natyrore dhe rrugë për këmbësorët dhe s'mund të shemben objekte të ngritura prej vitesh nga qytetarët me të cilat ata jetojnë. Edhe na neve kemi nevojë për punësim, jo për shpronësim. Kemi nevojë punësim. Në 60 biznese që janë këtu, 30 i nxjerr për jashtë. Ku dohen? Sa do bëjmë? Punë si kërkojmë. Gjithë si kërkojmë, po të paktën të vona zë nga dyqani valla. Dhe nga prua dhe nga shmit. Protesta e banorve është bështetur dhe nga opozita në emër të së cilës përfaqësuesi Tritan Shehu tha se banorët kishin përkrahjen për të rezistuar. Protestoni për një të drejtë universale, të drejtën e jetesës, në shpinë tuaj, në pronën tuaj, në vatrën tuaj, atë që ndërtuat me gjakun dhe punën tuaj të ndershme. Forcat e policisë ndoqën protestën nga afër dhe nuk pati incidente. Bashkia e Kulturës ka deklaruar se prishjet janë në kuadër të projektit për qendrën e qytetit dhe procedura e vlerësimit për shpronësimin është bërë mbi bazë të ligjeve në fuqi. Bashkia publikoi një video të projektit ku ndërtimet zvendësohen me sipërfaqe të gjelbëruara. Për Zërin e Amerikës nga Kulçyra, Raymond Kola.